Presidenti Ilir Meta zhvilloi një vizitë si i ftuar nderi në Kolegjin e Mbrojtjes së NATO-s në Rom. Në fjalën që mbajti përpara përfaqësuesve ushtarak të vendeve anëtare, kreu i shtetit nënvizoi se Shqipëria është e gatshme të marrë të gjitha përgjegjësitë që i kërkohen në kuadër të aleancës. Shqipëria është e gatshme që të marrë të gjitha përgjegjësitë që i kërkohen, veçanërisht në përmbushjen e rolit të saj të pazëvendësueshëm si faktor stabiliteti në rajon, si promotore e palodhur e bashkëpunimit dhe integrimit rajonal, si mbështetëse e vendosur e politikës së dyerve të hapura të NATO-s dhe si partnere strategjike e aleancës përmes një politike të jashtme, koherente dhe të besueshme. Presidenti Meta u shpreh se antarësimi i Kosovës dhe vendeve të tjera të rajonit në aleancë krijon një klimë sigurie në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria mendon se përshpejtimi i hapave të Kosovës dhe vendeve të mbetura të rajonit drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian do t'i shërbente jo vetëm sigurisë edhe qëndrueshmërisë afatgjatë të Ballkanit, por edhe bashkëpunimit edhe zhvillimit ekonomik, si dhe rritjes së investimeve të huaja, kryesisht nga vendet e aleancës dhe ato të Bashkimit Evropian. Kolegji i Mbrojtjes së NATO-s në Rom është institucioni më i njohur për mendimin strategjik dhe profesional ndaj çështjeve të rëndësishme të sigurisë dhe marrëdhënieve transatlantike. Ai është themeluar në vitin 1951 nga ish-komandanti i parë dhe babai i NATO-s, General Dwight Eisenhower.